Shqipëria dhe Anglia do të kenë një takim shumë të rëndësishëm në kualifikuesit e botrorit. Tani në datën 21 mars, kuqezim fillojnë zyrtarisht rrugtimi se i përket një eksperiencë të re dhe asaj që mund të ishte edhe rruga e historisë, pasi ne nuk kemi shkuar asnjëherë në botror në gjithë historinë tonë. Por jo vetëm ndeshja me Anglinë, shumë është përfolur në mediat shqiptare në një temë shumë e nxehtë e diskutuar se i përket asaj mënyrës se si po fliten në disa studio të Kosovës me disa njerëz të cilët kanë një frymë totalisht përçarëse për mes kombit ton dhe po jepet gjithmonë më shumë zë, gjithmonë më shumë vëmendje dhe për gjitha këto do të diskutojmë me mikun ton dhe një njohës mirëfaqes Koha Shtesë me Eset Quzën. Eset, përshëndesim. Përshëndetje Claudio, përshëndetje Kohës Shtesë. Eset, një video e cila është bërë virale në rrjetet sociale ka fjalën e parkap numëron pafund shikime, është ajo ku Alil Matoshi shpreh se Shqipëria dhe Kosova nuk kanë qenë historikisht kur bashkë, se Kosova është një shtet sovran dhe është një kom komplet tjetër nga i Shqipërisë dhe gjithë ata që mendojnë të kundërtën, tha Alil Matoshi, janë ignorantë dhe nuk marrin vesh as pak nga historia. Unë nuk po i futem fare pjesës e historisë, po ta lë ty këtë lloj pjese, kështu që çfarë mund më thuash për gjithë këtë? Mas pari ndjesia nuk është sociologji, nuk është libër, nuk është për ta lexuar. Ndjesia është diçka e brendshme dhe ato s'u e përcakton as Alil Matoshi as kërkush. Normalisht që ka literaturë dhe ka forma të ndryshme që caktohet kush është komb, si formohet kombi e çdo gjë. Po, në kuptimin e ndjesisë brendshme, nuk kam nevojë me lexu as sociologji, as shkenca politike, as kur gjë për me tregu se çfarë e ndi veten që jam. Kështu që çdo kush ka të drejtë me ndi veten çka don. Sa i përket, se po besoj që ka qenë tema edhe aty edhe tash, është tema për Etnik Brutin, një djalë cili e ka karierën përpara. Unë mendoj që Etniku as nuk është tradhtar, as nuk është patriot, është një oportunist i cili po e shfrytëzon mundësinë e tij për të bërë karrierë përpara. Ndoshta mediat në Shqipëri do të kishin qenë dashur me sqaru më shumë që pasaporta e Shqipërisë ka më shumë privilegje. Ka më shumë peshë se sa e Kosovës, po. Nëse kam po këto të sqaru kërkush, dhe kjo është shumë e rëndësishme me sqarue, që në ligën italiane pasaporta e Shqipërisë nuk trajtohet si e huaja. Sepse janë lojtarë si vendas. Numri të caktuar të lojtarëve, kështu që ajo është një oportunizëm i etnikut i cili e ka shfrytzuar. Kështu që trajtimi po e shtroj me një rrafsh tjetër. Nëse etniku është tradhtar që e la Kosovën dhe shkoj me lujt për Shqipërinë, a është të njëjtën kohë tradhtar Novak Djokovic që e la Kosovën shkoj me lujti për Serbi. Do të thotë kjo është pagi, tash ju në Shqipëri e keni probleme e kuptu, po besoj që disa marrën moshë atyre që na përcjellin ose që e përcjellin Kohën Shtesë të Kosovës. Unë kam pas shansën në 30 e sa vjet me pranu me qenë Jugosloven. Sepse në Jugoslavi kemi pas drejt më deklaru Jugosloven, si komb Jugosloven. Unë s'kam pranu. Toni të drejta nga nga tjetër, po. Kam betë shqiptar. Kështu që, sa i përket Kosovës si përfaqësuese kombëtare që është dushuje, unë jam 100% me Kosovën. Në ndeshjen që e luan, po e zëm, hipotetikisht me Shqipërinë, unë jam me Kosovën, nuk e diskutoj. Sepse normalisht që më të rjekin njerëz të ma afër që i kam edhe geografikisht. Po me u diskutu në aspektin tradhtar edhe kombëtar ose patriot në aspektin sportiv, ato çka po bojnë, dëgjom, janë dy njerëz që më lanë përshtypjen këtë historie. Njëri ndër ata është Afrim Tovolon. Nëse ka një njeri në Kosovë i cili mdhimtet për shkak të lojtarëve që po shkojnë në Shqipëri, është Afrim Tovolon. Është trajner i Uniseni, ka bërë një punë të jashtëzakonshme, po e ndërton një grup, po ja marrin 2-3, po e ndërton një grup, po ja marrin 2-3. Dhe kjo për Afrimin është përbesë shumë e rëndë. Ndoshta më e rëndë se sa për vetë federatën apo për vetë të tjerë. Me të largu një kapiten prej ekipës nuk është pak. Sepse kapiteni të ke fundit është minjar pas trenerit, apo?
E i dyti që më le shumë përshtypje, Alban Bushi më le përshtypje. Alban Bushi ta krijon përshtypjen që shumë pak gëzohet që u forcu Shqipëria me një lojtar, so gëzohet që do psoj Kosovën me një lojtar që e mori. Kam përshtypjen a njeri sa der me deklarue, ka një farë qëndrimi, sikur me dasht me dobësu Kosovën, ma shumë sa me forcu Shqipërinë. Dhe kjo për mu tani më vjen shumë keq nëse disa prej lojtarëve, kur që kemi pas raste më herët, jenë marrë, nuk jenë shfrytzu, apo çka ka ndodhur? Ka ndodhur Kosova është dobësu edhe Shqipëria nuk e ka shfrytzu. Në këtë kuptim po tham që po që se mirën lojtar të pozicioneve çfarë duhet, edhe që me të vërtetë i vijnë Shqipërisë, nuk e kam asnjë problem në atë drejtim. Por nëse mirët sa për ta dobësu Kosovën, përbes është e pandershme. Bën sens, bën logjik, po. Bën logjik gjitha kjo që ti thua, po ndërkohë në Kosovë ka qenë Tajin Patatina, i cili është shprehur se i ka dhënë një ide pra FFK se duhet ta dërgojë Shqipërinë në FIFA ose më saktë do të bëjë një ligj që të dëmtojë Shqipërinë në kuptimin që mos lejohet të merren me lojtarë të ngritur nga grupmoshat e Kosovës, të vinë më pas të Shqipëria. Ndërkohë edhe gazetar shumë i njohur Shqipëria në Skarpë, një bisedë që ne kemi bërë, dje, është shprehur që nëse Kosova nuk e ka ngritur zërin kur Suedia ka marrë lojtar, kur Danimarka ka marrë lojtar, kur Norvegjia ka marrë lojtar, nuk mund ta ngrejë zërin kur i merr lojtar Shqipëria. Mund ta hapësh një diskutim të tillë për gjitha ato shtetet e tjera që kanë marrë lojtar, për Zvicrën, për Gjermaninë, për gjitha ato. Dhe më pas mund ta ngrehesh në fund fare edhe për Shqipërinë, që shikoj kemi duke për këtë. Jo ta nisim nga Shqipëria, si ta thuash. Ti si e shikon gjithën këtë? Mos pare është e specifikuar raporti i lojtarëve në përfaqësuese me UEFA-n edhe FIFA. Janë shumë gjëra specifikuara. Nuk është koncept i klubit ku ty nënshkruar një kontratë me ta dhe ai ka më mbet me ty. Don me shkon, nuk ka asnjë hall aty. Nuk mendoj që ka me pas një mundësi juridike, ligjore, për t'i ndalu ata që dojnë me lujtë për Shqipërinë, ata që dojnë me lujtë për Kosovën. Për mu përbes nuk kam asnjë hall njerëz kur dojnë me shku me lujtë për Shqipërinë. Nuk ka ku pa problemi. Ta përmenda një herë, po e përmend edhe një herë. Humbsi më i madh në kuptimin me marr keq edhe një keqare, sepse është njeri jashtëzakonshëm punëtor i madh është Afrim Tovarlani, i cili sot ose nesër e ka një ndeshje dhe mungojnë 4-5 lojtarë kyç, të cilët e kanë ndërtuar një koncept lojë. Dhe kjo për mua është problem. Nuk do të më tarë keq pëse përshkojnë djemë me lujtë aty ku po dojnë, edhe ku po e ndinë vetën rahat. Të ke fundit, ta kuptojmë që është një portë e madhe përfaqësuesja për të bërë karrierë lojtarë. E kanë të drejtën e Zotit, të drejtën e botës për ta gjetë rrugën më të lehtë për të mërrinë karrierë. Problemi për mu fillon kur japin ngjyrime patriotike në oportunizmit. Nuk ka nevojë me ngjyros patriotikisht, nuk ka nevojë me... Sepse nëse dikush reagon këtu edhe të tjerët nuk e njohin, mund t'jetë ai që reagon që ka rreziku jetën në luftë, ka rreziku jetën duke u rrështu. Unë e pas një ditë në reagim, njeri kishte rreziku jetën gjatë luftimeve, ka qenë pjesë e UÇK-s, dikush e tregoj që i maj ke ligjërata për patriotizëm. Kjo punë do të me u ndërprej me njëherë. Edhe do të me marrë shumë normale. Raportet mes FFK-s dhe Federatës Shqiptare të Futbollit paka shumë janë poltroniste. Paka shumë shihet që federata jonë janë inferior në raport me është për shkak se Armando Duka është në UEFA, është për diçka tjetër, nuk e di, nuk kam ide. Po jap një mendim edhe po jap ato çka e shoh. Unë mendoj që Agim Ademi ka qëndosh me pas një deklaratë, sepse ka pas shumë debate publike, shumë debate për këtë punë, edhe me një mënyrë nuk mundesh masi të shkon lojtari me thonë, po nuk ka qenë edhe aq i rëndësishëm. Absolutisht ti nuk e ke njohuritë profesionale të një trajnerit me ditë kush është i rëndësishëm dhe kush nuk është i rëndësishëm. Të gjithë lojtarët janë të rëndësishëm. Ne kemi, ndëgjam, unë kam miq që kanë luajtur për Kosovës në Shqipëri. Nuk ka shqiptar anë marr botës që kanë bërë krenar gjithë ata që kanë luajtur, u fillu prej Lorik Stanës e prej secilit prej tyre që ka luajtur për Shqipërinë. Paramendoj sa banale jemi të diskutuar
A Kosova, Shqipëri. E pse duhet pikërisht kjo, pse duhet të ulet niveli i diskutimit deri këtu, pse duhet të diskutojmë kaq shumë gjëra kur ndoshta situata është më e thjeshtë nga ç'duket, domethënë që Kosova të rrisë lojtarët e saj, Shqipëria të rrisë lojtarët e saj, dhe nëse një lojtar nga Shqipëria zyrtare kërkon të shkojë te Kosova, mund të shkojë pa problem, nëse është kundërta mund të vi pa problem. Pra kuptimi i lihet çdo gjë vetë futbollistit, sepse siç e tha edhe dikush dje në një intervistë për ne që okej, tha, isha Akti Herakli, pra që e tha që edhe në klub, tha, kur ti je rrit një futbollist, në fund fare ai të ikën dy largohet dhe ti me vetëm atë një shumë qesharake që është tarife formimit të lojtarit, që është shumë pak. Do të shkëj Herakli me atë deklaratë e lexova, mirë po. Kjo është shumë e rëndësishme me nda çka është klubi edhe përfaqësuesja, edhe reprezentacioni këtë rast, ose kombëtarja. Në kombëtare nuk i të drejt. Unë kam qenë për shembull me një moment, unë kam Kosovë kam kërku me thirrë në grumbullim Ron Broja. Ron Broja një lojtar fantastik i dritës Zilonit. Dikush më tha është i vjetër, është mirë, thirr vish për një lojë ose thirr më. A është i vjetër me moshë, a është i ri, këshurët klubi, jo reprezentacion nëse gjyshja jeme ep një gol në momenti kur dohet u kry, mu po më dohet në qatë moment, s'është si klubët, është nështë ky naracioni ku nuk po din me dallu çka është kombëtarja dhe klubi, po e bën edhe pak a shumë të paqartë situatën. Nuk ka askush obligim ndaj asnjë kombëtari, ndërsa me klubin në shkruan kontratat. I vetmi obligim ndaj kombëtarëve edhe klubeve është që nëse një lojtar i caktuar lëndohet në një ndeshje të caktuar të kombëtarës, UEFA detyrohet UEFA me kompenzu lëndimin e lojtarit të caktuar, pak a shumë që kjo është, për ndryshe nuk ka kur gjë. Çka është shumë e rëndësishme, ne kemi pas, Claudio, kemi pas edhe grupe tifozësh që e kanë bojkotu Kosovën. Një gjë do të me pas shumë qartë. Kosova nuk o nda për Shqipërisë për ta urrejtë, o nda për Serbisë. Kosova është, se kjo është çast nonsens. Kur nuk o nda Kosova për Shqipërisë, është nda për Serbisë. Tash jemi me një fazë, një meso pozicion, i cilën jam i bindur që ti e i ri kime përjetu 100%, po edhe unë kam e përjetu bashkimin kombëtar. Absolutisht nuk e diskutoj. Po, ideja është që qysh mosh me urrejt një krijesë të re, cila është nda për një dhune, për një, ajo do të, në atë pare edhe si empati me u pa, dhe nëse s'është hiç e jotja, po kupton, po e shohin ajo një borni në Prishtinë, ka simbolik për te ati hekurit ftaftë që e kanë bu. Ka shumë simbolik, ka jashtëzakonisht shumë simbolik. Çka është shumë e rëndësishme është do të urgjentisht federata jonë dhe federata shqiptare me ullë, me diskutue, jo si problematik, po me diskutu për t'i ullë gjakrat. Të ke fundit, dy vlezër do të kenë derën hapur për të kërkuar ndihmë të caktuar, momentit caktuara. Po ti po i bën 50 mesfushor, të cilët nuk donë, apo e merë edhe 51-shin, kjo për mua problematike. A be kupton, sepse kemi, na momentalisht kemi munges mesfushorësh. E tash të të që merë, edhe ato që e thash për Alban Bushi, nuk e thash se s'kam kur gjë personale. Po kam përshtypjen që e ka një farë betejet pa arsyeshme edhe më duket shumë triumfalist kur del me thonë që e morëm edhe një. Kujt ja morë, burr? E morën shtëpi tane në dhomën tjetër. Vish një dhomë ane e ke marrë, sepse jemi një shtëpi, kaq është. Eset, duhet t'jap dhe një mendim se për këtë lidhje me këtë temë, gjithmonë kur u flasim Shqipëri Kosovë, nuk i drejtohemi gjithë Shqipërisë dhe Kosovës pra njerëzve të thjeshtë. Flasim vetëm për ambientin sportiv, flasim për shumicën, po 50% të gazetarëve, të trajnerëve, të cilët shpeshherë shprehen në mënyrë të patolerueshme. Dhe në fund fare kjo është diçka edhe normale, sepse nëse Kosova shkon në Europian apo në botror, do marri ata njerëz të vet aty, si ta thuash, do marri gazetarët që janë aty, dhe do marri dhe Armand Dukun, por jo të gjithë FSHF-n, jo të gjithë gazetarët që janë në Shqipëri. Janë grupe interesi të caktuara që edhe nëse njëri do jetë në Shkodër, tjetri në Elbasan, të dyja si ta thuash janë në konkurrencë me njëra tjetrën, pavarësisht se janë po pjesë e Shqipërisë. Sepse kur shkojnë atë pikën më të lartë, ajo është Shkodrës, do marrë vetëm ata të Shkodrës, a Elbasanit, ose do marrë vetëm një nga Elbasanit, do jetë secila e ndarë. Kjo është tërë logjika ime se si është ky debat. Por nga ana tjetër më ka bërë diçka përshtypje. Kosova ka marrë në përfaqësuese na një futbollist që është 16 vjeç.
A është e dënueshme moralisht ti të marrësh një futbollist 16 vjeç vetëm me ato idenë vetëm për ta djegur që mos sa marrë Shqipëria ta futësh 2 minuta. Edhe nëse Shqipëria e ka bërë po të paktën mund ta kesh bërë me Mujin, mund ta kesh bërë me Dakun, po ja fus kot sepse nuk është as me Dakun dhe me Mujin sepse Silvinia mori në Ecuri në tërë kualifikuesit dhe ata futbollistë i ka aktivizuar, sidomos Dakun, po edhe Muja ka qenë pjesë e Shqipërisë pavarësisht se i bëri një kalim jo fort të dur duke u kthyer në Turqi. Po moralisht është e dënueshme që ti të marrësh një futbollist 16 vjeçar vetëm për këtë arsye, ndërkohë që siç e di dhe ti, të tjera gjëra dëshiron kur je 15 vjeç, të tjera gjëra dëshiron kur je 20 vjeç, të tjera kur je 30 vjeç. Pra të paktën lërja në dorë vetë djalit që të zgjidhë për jetën e vet, mos e kap në një moment që është vulnerabël dhe nuk e di se çfarë dëshiron. Unë nuk kam njohuri shumë për Abdullahun, duket që kish mbi emrin Abdullah. Nuk kam njohuri as kuptimin çfarë lojtari është, mund të jetë shumë i mirë. Lamall po na tregon që mosha nuk ka lidhje më hiç, po na tregon që me 17 vjet është më i pjekur se disa me 30 e sa vjet. Nuk e njoh kuptimin e kualitetit sportiv. Nuk e di a është e vërtet kjo çka po e thu që do ta djegin apo s'do ta djegin. Çka është për mua shumë e rëndësishme. Federata e Kosovës kur ka qenë në një moment caktuar në nevojë të jashtëzakonshme sepse kemi pas 3 lojtarë të njëjtit pozicion të lënduar, të fillu prej Celinës e të tjerëve, kur o diskutu për ta marrë Gripshin, kam problemi a ditë emrin Shalan duket mbi emrin dikush i federatës, ka dalë ka thonë jo, ne nuk do të marrim të Shqipërisë. Po berëm Shalan. Gripshi ka qenë në top, edhe sot është top formë, edhe sot e meriton me eftu absolutisht Kosova, po edhe Shqipëria besoj. Edhe Shqipëria çalon çat pozicion çfarë e ka Gripshi, ose të dy përveç Zhegrovës që kemi na që e marr topin, të tërkon s'kemi. Gripshi është lojtar që shumë mirë punon me top, edhe ka dalë ka thonë, domon ka çaq nonsens në të dyja anët. Çaq ka nonsens që është e pa imagjinoshme me diskutu këtë punë në kuptimin logjik. Çdo gjë është e jo logjikshme, edhe sa i përket mediave, portaleve, gazetarëve të caktuar, moti ku kemi dalë prej aty në farë kufizimeve etike të komunikimit të lajmërimit. Nuk mund me u bo lajm etnik bruti në kuptimin e ndjesisë ti patriotike. Folni për sport. Do më kërkush nuk e diskutu që etnik bruti mund ta ketë pas në një shans me shku me luj dikon edhe pasaporta e Shqipërisë ja qel rrugën. Ne kemi Dakun po lun në Rusi, ka qenë e pa imagjinueshme një kosovar me shku me luj në Rusi. Pal pasaportit të Shqipërisë. Janë do detaje të vogla të cilat kërkush nuk po merr me i diskutu, secili po don me u kon pak më atraktiv në fyrje dhe sharje. Kjo ma ca nej po ban probleme. Nuk e di, si e shikon ndeshjen që ka Kosova nesër kundër Islandës? Islanda ka ramje të madhe, masi që 2-3 lojtarë shumë të mirë, me emërve që jenë të rjek pe kombëtarës. Besoj që po ta kishim pas edhe Zhegrovën, mendoj që ishim kanë shumë më të fortë dhe më të mirë. Unë besoj që fitojmë nesër, besoj shumë që fitojmë. Nuk e di, jam shumë i kënaqur me Fodën, e kam pa lojën e fundit që ka një evolim shumë pozitiv ekipa, po shihet që ka punim taktik, ka me shpresë që e kalojmë, po matematikisht mu po më del pak ma mirë me bo me qëtë grupë, se për që grupe ma lërë shumë shkun, kam në botërës të një manal, po këtë ashtë një që është një lloj defetizmi, po në parem, menoj që jemi aty, nuk është që kemi dallimet mëdha me Islandën. E për Anglinë më së më pyta, ban me lonë. A do të pyesa pak, si e ke për Anglinë? Kam na mungu mita i shumë, sepse nështë i vetëmi lojtar që e mban topin më shumë, e neve kam na udash lojtar që ja prishin pak dinamikën e anglezëve. E pak pesimiste jam duket.
Jam dëgjom tash është Anglia, tash dorën zemër edhe ekipa e 4, e 5, e 6 e tyne ka emra kualitative dhe çka jam në pjesën defanzive në historitë të Shqipërisë nuk kemi pas lojtar më kualitativ. Në pjesën defanzive kemi në historitë të Shqipërisë nuk ka pas, secili emër është shumë më i mirë, shumë më i të fillu prej Gjemshitit, prej secilit prej tyne. Ismaili Mije, po janë super form. Absolutisht, po në çdo vend, gati kemi mos ditë që është gjendja e kumbullës, njëta që është pak i lëndun, po do të thotë ka një problem fizik, por së bashku me Ismailin ka udhëtuar drejt Londrës, më pas mjekët do të shikojnë gjendjen e tyre për të marrë atë vendimin përfundimtar, se për kjo se do të luajnë titullar apo jo. Pak i frigona lojës të hapur të Silvinios nuk kishte qëndosht më u konë ashtë mirë në raport me Angles. Jo që ata ka një sukses kohën e fundit, po ka diune mundot që tek prej të premtës fillon me ungrit. Loja e parë që Anglia ungrit mund me qëlluna. Po janë kualifikime, do të me pas sazat gjata. Sa ma pak me pësu është shumë mirë, për shkak se në fund për na vynë edhe kjo pjesa e golaverazhit, që është shumë e rëndësishme në kualifikime, po e shumë që gjithmonë për ka rëndësi të veçantë, edhe me shpresë që e japëm një gol dhe nuk marrëm. Jam pak pesimist, jo për shkak të kvalitetit të Shqipërisë, po për shkak të frigës të natyrshme, po luaj me një kombëtare shumë të madhe. Për ta mbyllur, duhet bëjmë një pyetje të fundit. Ti si e pret formacionin e Shqipërisë kundër Anglisë? Tani nuk duhet të çfarë për emra konkrete, po është ideja këtu që kur Silvinio erdhi te Shqipëria kishte disa gjethet e tij, për shembull elementi Yasir Hasani, erdhi me Silvinio, elementi Mario Mitaj, transformimi i Bajramit i Aslanit, e vuri direkt me njëherë dorën e tij Silvinio, ndërsa tani kemi ardhur në një pikë ku Shqipëria është lexuar komplet nga kundërshtarët, është mësuar mënyra se si do të luajë, është po e njëjta gjatë gjithë kësaj kohe. Ti mendon se Shqipëria do të jetë po e njëjta në vendosje, në ide, në frym, ashtu siç ka qenë, apo mendon se Silvinio do të nxjerrë, do të shpikë diçka ndryshe për të kualifikuese botërore? Unë parem kisha luajtur me Medon Berishën, mirë po shumë ka me pas nevojë Shqipëria për dy lojtarë që vrapojnë shumë, gjë që këtë punë mund me krye Laçi edhe Ramadani, sepse vjen energji e pashtershme në mesfush. Aslani është në vendin e vet, nuk diskutohet. Kisha pas shef Broja me i pas edhe një 2 loja apo 3 më herët që kish mujt me u rikuperu më mirë. Është i rikuperuar, ka luajtur në ndeshjen e fundit 15 minuta, mos gabosha. Po ndeshja e parë mas lëndimit, që do të thotë në aspektin psiqik besoj që Alashti friguohet nga lëndimi. Unë nuk kisha guxuar me luajtur me Bajramin edhe me Yasir Hasanin të dy formacion. Është tepër ofanziv, të dy të vrapojnë pak. Na do të dikush që ndoshta Muçi i shkonën në zgjidhje, sepse Muçi lun mirë në vit deri në mbrojtje. Tonë kohë po flas pak me defetizëm, po kjo logjike. Është logjike për shkak se janë shumë të mirë. Transformimi i anglezëve është shkollë vete. Si ata e transformojnë lojën nga mbrojtja në sulm në shkollë vete, kështu që mund mos kenë fat me bëmë analojës me neve, po tash ku e diune, për mu me rëndësi është me pas një ekip sa ma defanzive. Po më në një formacion sa ma defanzive. Okej, se Quza, faleminderit që ishte pjesë e kësaj interviste dhe do të jemi në tjera intervista së bashku. Faleminderit Claudio, u gëzov shumë me dy kombëtarët, me dy stacionet, inshallah na bin lajme të mira edhe gëzohemi me qoftë edhe me barazim në Angli edhe me fitore pa diskutueshme në Prishtinë. Okej, po i lëm 2 fitore. Po japëm për të dyat. Okej, se të përshëndesim. Faleminderit, mirupafshim Claudio.